organet që dëmtohen nga koronavirusi tek personat që e kalojnë pa simptoma. 70% e personave të prekur nga koronavirusi, por që janë asimptomatik, mund të ndjejnë pasoja në disa organet të tyre 4 muaj pas infektimit. Kështu shprehet Sonja Villapol, kërkuese shkencore në Institutin Mjekësor të Houstonit, në deklaratën e saj. Kjo deklaratë vjen disa ditë pasi kreu i Organizatës Botërore të Shëndetësisë tha se po vërehen pasoja të rënda në periudhën afatgjatë tek njerëzit që kanë pasur koronavirusin. OBSH po vëren efekte dytësore në zemër, mushkëri, shëndet mendor dhe tru. Pikërisht truri është më i rrezikuari sipas Villapol. Virusi mund të pushtojë trurin dhe të dëmtojë një pjesë që mbron mbaresat nervore. Për pasojë ka patur pacient me COVID-19 që kanë zhvilluar sëmundje si Parkinson, skleroza apo Alzheimer.